Një marveshje që pritej pas negociatave që zhvilluam për një kohë relativisht gjatë me Partinë Socialiste, e cila në radhë të parë është në vijim të marveshjes së nënshkruar para dy vitesh për bashkëpunim elektoral dhe bashkëqeverisje, dhe një pjesë e dytë e marveshjes është një bashkëpunim i ardhshëm në pushtetin vendor pas zgjedhjeve të 21 qershorit. Dua të theksoj në emër të Partisë Demokracia Sociale se qysh sot ka filluar zbatimi i marveshjes para dy viteve dhe me shpresë dhe me bindje që gjatë ditëve në vijim dhe gjatë javëve në vijim do të ketë një zbatim të plot të marveshjes cilën ne kemi nënshkruar para dy vitesh. Jemi në momentin që sapo kemi firmosur marveshjen e bashkëpunimit për zgjedhjet e 21 qershorit me një ndër partitë simbol të smajtës shqiptare, sikurse është Partia Demokracia Sociale. Përfitoj nga rasti që në emër të Partisë Socialiste ta falenderoj zotin Milo për kohezionin, për solidaritetin e përbashkët në të gjitha sfidat që kemi përballur në shumë vite me radhë si dy parti të majta, dhe sigurisht që ndam të njëjtin vlerësim që zgjedhjet e 21 qershorit janë një moment i rëndësishëm për të shndruar qeverisjet lokale në çdo njësi vendore në një mundësi zhvillimi për të gjitha komunitetet që ato përfaqësojnë.